Do të veprojmë ndaj çdo institucioni apo subjekti privat që nuk respekton ligjin antiduhan të miratuar nga qeveria shqiptare. Deklarata është bërë nga nën drejtori i shëndetit publik në Lezhë, Gjergj Malçi, sipas tij është e patolerueshme që pihet duhan në ambiente publike dhe nuk ka asnjë përgjegjës. Është një në programin e punës së drejtorisë së shëndetit publik që ta jo vetëm ta sensibilizojë, por të marrë edhe masa parandaluese. Është finalizimi një pune një mujore që është bërë me gjithë nëzënësit e shkollave të rrethit Lezhë, nënveçare dhe shkollave mesme, me qëllim që edhe ata në këtë moshë ta kuptojnë, por edhe tjenë aktivist për ta promovu luftën antiduhan në të gjithë ambientet e shoqërisë. Përfaqësuesit e drejtorisë së shëndetit publik në Lezhë gjetë një manifestim antiduhan, dhanë mesazhe për t'i thënë jo pirjes së duhanit. Në këtë fushat janë përfshirë dhe nxënësit e shkollave, me të cilët janë zhvilluar takime të vazhdueshme sensibilizuese për dëmet që shkakton pirja e duhanit.